Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nuk e kemi ditur më parë, kjo është shka ku kryesor i kapsë lëkut. Një nga shka që të më të zakonshme të kapsë është të e pak të ujtë dhe një djetë e dobët, një djetë e cila është e ullët në fibra, ose një dietë e pastër me yndyra dhe karbohidrate dhe shumë ushqime të përpunuara. Kapsllëku është gjithashtu rezultat i një gjendje të traktit të zorrëve të tilla, si sindroma e zorrës së irrituar, divertikuliti, candida ose një gjendje më e zakonshme si dehidrimi. Mund të shkaktohet gjithashtu nga ilaçe ose problemet të tjera shëndetësore si anemia, fryerje të barkut, dhimbje barku, depresion, diare, pa gjumësi ose maramëndje. Shpesh përdorimi i laksativëve mund të ofroj lehtësim të përkohshëm, por përdorimi i tepërt i laksativëve do të çojë në kapsullë kronik sepse sistemi tretës bëhet i varur dhe pushon së bërja të që duhet të bëj natyrshëm. Për të përmirësuar gjëndjen tuaj nga disa ushqime që duhet të përdor një janë, brokoli, bolguri, spinaci, frutat e thata, fara liri, manafera, darda, mola dhe frutat e thata. Shumica prej nesh nuk ndihemi komod të flasnim për lëvizet e zorëve. Në fakt, një anketimi fundit ka të reguar se shëndeti i zorëve është i dyti në listën e sëmundjeve për të cilat na vjen turp të flasnim. Ndërsa, së mundjet e transmitueshme e zënë vëndin e parë. Ullumtime të regojnë se shumica e të rriturve, dhe një në tre fëmi do të përjetojnë problemin e kapsëllëkut gjatë një fazë dhe jetë të caktuar. Ky është një problemi madhë dhe mungesa e ka dishmëris kolektive për të folur për shëndetin e zorëve dhe kapsëllëkun është buluar nga një studim se buron nga mungesa e një hurive dhe me që jemi këtu le të flasim pak për këtë problem shëndetsor. Qëfar e shkakton kapslëkun? Kapslëkun mund të shkaktohet nga problemet ushqimore, psikologike, fizike, emocionale dhe hormonale. Mosë ngrënja asasive të rekomanduara të fibrave, përdorimi i medikamenteve të caktuara, si antidepresuesit, narkotikët, i laqët kunder hipertensionit e të tjerë, stresi, hormonet, Mungesa e ushtrimeve fizike, mungesa e konsumimit të ujtë dhe shumë dukurit të tjera, shërben si shkaktar të kapsëllëkut, por cila është mënyra më e mirë për të trajtuar këtë problem. Nëse kapsëllëku është kronik, gjëja parë që duhet të bëni, është ta vizitoni doktorin dhe të vërtetoni, se nuk kanë dhe një komplikim shëndetsor që po e shkaktona të, Për shumit se nuk andë një komplikim shëndetësor që po e shkakton, dhe kësi sojë është e sigur të provoni të ndryshoni disa gjëra në stilin e jetesës. Për shembul, përpichoni që kryerin e nevojës ta bë një piesë të rutinës e mëngjesit, nëse e dini se ushimet të caktuara mund t'ju a shkaktojnë atë problem, atëherë shmangni ato. Rrit një sasin e lëngjeve që konsumoni, provoni teknikat të relakstimit, bërë një ushtrime fizike dhe merë një magnez. Keni probleme me kapslokën gjatë verës, duhet të konsumoni këto ushqime. Nuk ka gjëma atësarruese se sa të ndjesh nevojën urgenten për të shkuar në tualet dhe të presësh të presësh në që miqë tuaj dhe frej në detë pishin apo mal, kurse ju dëshironi të shkoni në shtëpi prej kapsëllëkut, po thue se gjdo njëri mund të vuaj nga kapsëllëkur në një moment të caktuar, dhe shka ku më tipik është një djetë e varëfër ushimore. është një nga problemet më të zakonshme. Gastrointestinale Mjekët këshilojnë të konsumoni sa më shumë ujë, por edhe të fibra pas të shtyjnë ushqimet në përmjet të traktit intestinal. Ja cilët janë pes të ushqimet që duhet të konsumoni nëse keni probleme me kapsë dhe kun gjatë verës, i keni të gjitha në shtëpi. Qepa Qepa është një përbërës kryesor në shumë receta tradicionale, ku përveç shiesë së mirë u je patyre dhe të gjitha vlerat e saj u shqyese. Mirë po qepa, funksionon gjithashtu si një laksativ i shkëlqyeshëm. Nëse keni probleme me jashqytjen mos ezitoni të hani, një apo dy kokra në dit, ajo ka në përmbajtjen e saj një antioksidant të fuqishëm, që stimulon metabolizmin e mëlqisë fshikëzës të tëmthit, stomaku dhe pankreasit. Hudra Një thelpi hudrë përmban mjaftu e shumë alicinë dhe selenë për të qtokë si zorën e trash duke lehtësuar në këtë mënyrë jashtë qitjen. Por jo vetëm, ajo gjithashtu lëshon disa enzima të cilat mbrojnë stomakun nga sulmi baktereve të ndryshme. Limoni, Listës të ushqimeve që ndihmojnë në zgjidin e problemeve me sistemin tretës, i shtohet edhe limoni dhe merita për këtë i takon acidit citrik, i cili zë vëndëson fare mirë laksativët që gjende në farmaci, eliminon substanca toksike të zorës të trash dhe nëzit tretjen. Këshillohet që të kombinoni lëng limoni me ujtë vakët, mjaltë dhe pak kri për një rezultat sa më efektiv. Darda, jemi në stinën e tyre, kështu që një motiv i mirë për t'ingrën, akoma dhe më shumë. Darda është e pasur me fibrat të treqme në ujë, që që të kësikojnë sistemin tretës dhe nëzisin mirë funksionimin e ti, të stomakut dhe të mëlqisë. Domatet, domatet kanë në përmbajtjën e tyre likopenë, një antioksidant i rëndësishëm që u jep atyre, ngjyrën karakteristike. Likopeni ndihmon në tretjen e mirë dhe të shpejt, prandaj hani sa më shumë domate në rast se vuani nga kapsulloku dhe shqetësimet intestinale. Kiwi Fruti njët për veprimin e ti kunder kapsulokut, stimulon sistemin tretës dhe përshpejton lëvizjen e zorëve. Në një studim të më parëshëm të pjesë marzve, që ishin të ndarë në kapsëllëk dhe jo kapsëllëk, u vures të rezultatet pozitive ishin në të gjithë trupin. Pra, bëni një smuthi me kivi dhe do të keni lehtësim dhe freski në verë. Fiqt Fiqt e thatë në veçanti, ju japin edhe më shumë fibra. Mendoni se gjusë më filgjani është i barabartë me 30% të nevojës tuaj ditore për fibra. Në një studi me 20 vullnetar, fisht për mirësonin strukturën e jashtë dhe reduktuan në djeshëm gërqet e barkut të shkaktuara nga kapsë lëku. Thjerzat, e dini që shumit sa e bishta jore vendihmojnë shumë në lëvizën e zorëve, përveç marjës së shumë fibrave thjerëzat, rritin prodhimin e acidit butirik, i cilin rrit lëvizën e sistemi tretës. Në verë do t'i hani më let në salatat të freskëta me perime. Patate e mbëll Ta kemi mjaft arsue për të ngrën patate të ëmbla, por ta njës buloni se ju ndihmojnë të shkoni më shpesh në tualet. Ato ka nash shumë fibra sa nuk mund t'i përfshini, në recetat të ndryshme dhe t'i zëvëndësoni me to patatet klasike. Mirë po parës dhe të provoni këto recetat të mjekësis alternative, ne juftojmë të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!